Dhe do të përfundojmë këtë edicion me fin, për të cilën falën brëm në krye qytet dy hoxhallar. Bile njërin nga ta u shfaq goxha komik, ashtu si që njohin shumë edhe nga ligjërata që i mban në internet. Njerëzit sot plasojnë nëpër internet informata për me marrë lajka. Sa lajka bëri bujtë madhe me ligjëratat e tij për Facebookun dhe trendet e fundit globale. E duket se tash Hoxh Irfan Saliu po ja shehajri namit që arriti në YouTube. Subhanallah. Kesh në vajtore, like, aty në... Sala ju mbush plot në këtë tribunë në hotelin Grand të Prishtinës. Imami fjalimin e nisi me vetin që ja dha famën, humorin. Organizatorin e pyta pse në kom, tha që mos me e zgatë si shumë, tha të lodhe një mashme. Por u të regua më serios kur nisi të ligjeroj për njerëzit që e prinë këtë botë. A i cili botë një dhe, a i nuk godzën me mendu se tani unë jem zotruz i menjeve dhe i trupëve të njerëzve fizikës këtyne. Në foltore doli edhe mysafiri nga Shkupi Hoxh Bekir Halimi. Ky fundit arsyetoi pse duhet të piqen kushtet për zbatimin e fes. Ata që mundohen me kallëpe juridike të pengojnë ushtrimin e kësaj të drejte, ata harrojnë se me këtë e provokojnë vullnetin e një mase të madhe të njerëzve. E Hoxh Irfani pjesë të humorit të tij e bëri edhe vetë mysafirin. E ka lodhë o gjakapa. Numri i madhe të pranishmëve në sal bërit të pamundur që gjithë të ratohen në karige. Njëtë ju kushtua shumë rënsi edhe ndarës gjinore. Të gjithë undon të knashur me ato që dëgjuan. E për dikë, ambienti ku mbajt kjo nxari nuk parashiti problem që të kryej obligimin e ti fetar.